Në një intervistë për Radio CNN, deputeti i Partisë Socialiste Toni Gogu ka komentuar edhe për marrëveshjen mes Shqipërisë dhe Italisë për ngritjen e kampit të emigrantëve në vendin tonë. Socialisti shpjegon se pse qeveria nuk ka marrë plot fuqishmërinë nga presidenti, si dhe tregon hapat në të cilat do të kaloj kjo marrëveshje në institucion. Zoti Gogu, përveç çështjeve në parlament apo në komisione parlamentare, kemi një rast tjetër që shkon për te Partisë Socialiste, Partisë Demokratike e parlamentit, pasi është impakt drejt për drejt të qytetarët. Marrëveshja me Italinë për ngritjen e kampeve në Shqipëri për sa përket emigrantëve. Juve ju ka pyetur qeveria si grup parlamentar, apo e diskutoni këtë marrëveshje, apo ka rrezik potencial për shkak të kontingjentit që pritet të vijë në Shqipëri? Një marrëveshje ka një rrugë normale të jetës së saj. Dhe kjo marrëveshje ka ndjekur eksaktësisht të njëjtën rrugë që ndjek çdo marrëveshje ndërkombëtare. Që do të thotë, sipas ligjit të marrëveshjeve ndërkombëtare, fillon me grupet negociator, të cilët marrin plot fuqishmërinë ose nga presidenti i Republikës ose nga kryeministri i vendit, nga kryetari i Këshillit të Ministrave. Dhe kështu ka ndodhur në rastin ton, nga kryetari i Këshillit të Ministrave, ministri i jashtëm ka marrë plot fuqishmërinë, është ngritur një grupune negociator me përfaqësues të Ministrisë Brendshme, të Ministrisë Shëndetësisë, çështjeve sociale, të Ministrisë Jashtme, të Ministrisë Drejtësisë, pra të gjitha ministrive që prekin Ministrisë Drejtësisë, pra të gjitha ministrive që prekin fushat e marrëveshjes, sepse marrëveshja në këtë rast nuk është shumë palshe, nuk është një gjë që ka të bëjë me Republikën e Shqipërisë në po themi në çështje madhore, ka të bëjë me drejt për së drejti me veprimtarinë e Këshillit të Ministrave, se edhe ligji nuk është se e ndan qartë dhe preciz se kur e jep plot fuqishmërinë kryeministrit apo kur e jep por në rastin konkret presidenti, por në rastin konkret është ndjekur dhe parimi i reciprocitetit, që do të thotë pala italiane ka pasur kryeministrën dhe pala jonë ka pasur kryeministrin, pra qeverit janë qeverit ato të cilët janë ulur dhe e ka negociuar. E ka negociuar grupi negociator për muaj e muaj të tërë. Është një nga marrëveshjet më të mira që ne kemi nënshkruar. Pa tjetër që mundet të ketë mbrojtës të drejtave të njeriut në Itali apo në Europë, që ta kundështojnë atë gjën, sepse kjo është detyra e tyre. Ajo çfarë kjo marrëveshje siguron, janë disa gjëra. Së pari, forcimin e mëtejshëm të marrëdhënieve tonë me Italinë. Italia ka trokitur të gjitha vendet e bashkimit Europian dhe gjithashtu ka ardhe të një fqinjë mirë të cilit i është gjendur për vite të tëra me radhë në ditët tona më të vështira. Se pyetesh pse erdhi në Shqipëri. Po pa tjetër që erdhi në Shqipëri. Sepse e para njerë që din që shqiptarët kur se kanë mbyllur derën. E kanë hapur derën hebrejve në luftën e dytë botërore, si askush në Europë. E kanë hapur derën afganve, si askush në Europë. E kanë hapur derën opozitës iraniane, si askush në Europë. Megjithatë, si askush në Europë, domethënë për 500.000 kosovarë. Vëllezritan, apëm dhe, dhe më thënë, shtëpit, jo vetëm qendra pritjesh. Organizata ndërkombëtare si Amnesty International apo Këshilli i Europës e kanë kundështuar këtë marrëveshje duke cilësuar në shkelje të drejtave të njeriut. Nëse për shkak të këtyre edhe këtyre kërkesave nga ana tyre, a mund të kemi një tërheqje apo shkelën të drejtat e njeriut me këtë marrëveshje që është firmosur mes dy qeverive? Ti frysh errave të ksenofobizmit sot, për shkak se është në mod, në Ungari, e ku di unë, në Amerikë, e janë këto të djathat, janë këto të djathat moderne, të cilat shkojnë edhe çpojnë, ose do thosh ja manipulojnë atë ndjesinë njerëzore që ka çdo njeri nga ne me një të huaj. Pra çdo shkelje ligjit brenda qendrës së pritjes është nën juridiksionin italian, çdo shkelje ligjit jashtë qendrës së pritjes është në juridiksionin shqiptar. Por në fund fare është Republika Italiane e cila merr të gjitha shpenzimet, qofshin ato brenda qendrës pritjes, qofshin ato jashtë, në rast se do të ketë të tillë. Por shkak edhe të personave që mund të vinë tashmë në vendin tonë, a cënohet siguria publike? Unë besoj që ajo marrëveshje i shqyrton me shumë vëmendje edhe elementet e sigurisë që janë një problem. Pa tjetër që siguria është një element shumë i rëndësishëm i asaj marrëveshje. Pra, në terminal, nuk, se ka vetëm një qendër pritje, se e dëgjoj dy qendra pritje e kështu me radhë, ka një qendër pritje që do jetë një gjadër. Në Shëngjin do të jetë një terminal ku do të zbresin ata udhëtar, të cilët
ju e dini fare mirë, kanë udhëtuar për orë të tëra, me rreziqe të tëra, dhe aty do të fillojnë të marrin shërbimet e duhura si nga elementet humanitare, por edhe nga elementet e sigurisë, pra që do të skanohen, nga vinë, kush janë, çfarë përfaqësojnë, për të përjashtuar të gjitha, ose le të themi, për të parë nëse aty ka elementë të cilët ose kanë kryer vepra penale, janë të kërkuar, e kështu me radhë, të cilët me njëherë, që nga momenti ata nuk shkojnë fare në qëndërpritje, po kthehen me njëherë mbrapsht. Të tjerët të cilët kalojnë këtë pjesën, shkojnë në qëndërpritje. Nëse Bashkimi Evropian do ta kundështojë këtë marrëveshje, duke referuar edhe marrëveshjes që bëri Britania e Madhe për të çuar emigrantët në Ruanda, a do të tërhiqet qeveria shqiptare nga marrëveshja me Italinë? Italia ka bërë në emër të Mesadiun si pjesë e Bashkimit Evropian. Pra e dëgjova dhe shqetësimet e komisionerës për të drejtat e njerëzit, e cila shpreu patjetër shqetësime që do të thotë neve do t'i adresojmë ato gjëra, pra marrëveshja, sepse e nisa them, kur të vi në parlament do të diskutojnë dhe këto gjëra. Pra kur marrëveshja të vi të diskutohet për të ratifikuar, pra të debatohet për të ratifikuar në parlament, ne do t'i shikojmë edhe këto rreziqe. Por patjetër që ne po lidhim një marrëveshje me Italinë. Kështu që nëse vendet e tjera të caktuara, apo edhe Komisioni Europian do të shprej shpesime të tjera, ne do t'i adresojmë në ato momentet kur do të jetë momenti për t'i adresuar. Kur pritet të vinë në parlament? Po besoj do ndjeki rrugën normale, në momentin që qeveria duhet ketë nisur udhëtimin drejt parlamentit, besoj.